Zënës të dashur, sot për ju kam paraqitur një orë në lëndën e gjuhës Shqipe, do punoj me librin e leximit 4 në faqe 163. Njësia mësimore mban titullin Kultur Shkrimi Kërkesat. Do vazhdojmë dhe do e shohim se çfarë është kërkesa. Pasi që kërkesat tona janë të shumta dhe dëshira për t'i realizuar ato është e madhe, dhe ndonjëherë mundësit tona janë të kufizuar, atëherë paraqitet nevoja për të parashtruar një kërkesë për një nevojë të caktuar. Çfarë është e rëndësishme në shkrimin e një kërkese? Duhet të keni parasysh se kërkesa duhet të përmbaj. Kujt i drejtohemi, pse i drejtohemi dhe për çfarë i drejtohemi? Ne do shkojmë dhe do e shohim një shembull në libër. Do e lexojmë gjithë kërkesën dhe do e shohim se çfarë përmban kërkesa. Ndërmarrje strektare Shpresa Prishtinë. Lënda. Kërkesë për ndihmë materiale për botimin e flirtushkës së shkollës. Do e shohim se çfarë përmban. Grupi letrar i shkollës tonë ka përgatitur për shtyp fletushkën e shkollës. Në të janë përfshirë biseda me arsimtar dhe me nxënës të dalluar, shkrime letrare, vizatime, anekdota dhe fotografi nga puna në shkollën tonë. Të gjitha punët rreth përgatitjes grafike artistike i kemi bërë vetë. Ne na kanë mbetur të paguajmë vetëm shtypin, i cili kushton rreth 1000 euro. Me që shkolla nuk ka mundësi materiale të na dalë në ndihmë, i drejtohemi firmës suaj me kërkesë për të bërë sponsor i yni. Ju faleminderit që më parë, duke shpresuar se do t'i përgjigjeni pozitivisht kërkesës sonë. Me nderime, Driton Doda, kryetari grupit letrar të shkollës fillore Hasan Prishtina Prishtinë. Pra, siç e pat, në kërkesën e paraqitur ne kemi se kujt i është drejtuar. I është drejtuar pra ndërmarrjes strektare Shpresa në Prishtinë. Pse ajo është drejtuar? Sepse është paraqitur një nevojë tyre për të ambuluar kostën e shtypit të fletushkave të shkollës, si dhe për çfarë i është drejtuar. I është drejtuar me arsyetimin sepse shkolla nuk ka mundësi financiare për të ambuluar këtë kosto. Detyr shtëpia, nëse të dashur ju do të hulumtoni kërkesat të tjera dhe do të punoni një kërkesë të ngjajshme, duke zgjedhur vetë kërkesën se kuj do t'i drejtoheni, pse do t'i drejtoheni dhe për çfarë do t'i drejtoheni. Nëse të dashur, faleminderit për vëmendjen.